Japia që u ndihmon të bini nga pesha. Studimet e ndryshme tregojnë se për të rënë nga pesha duhet të keni kujdes në ushqime dhe duhet të bëni një aktivitet të mirë fizik. Por një studim i fundit tregon se për humbjen e peshës në një ndikim të madh ka edhe pije që përmbajnë ëmbëlsira natyrale dhe limon. Kjo pije është e shëndetshme, e shijshme dhe me shumë përfitime shëndetësore. Rrit imunitetin dhe djeg më shumë yndyrna rreth zonës së barkut. Sipas studimeve, kjo pije ndihmon në pastrimin e trupit, duke shpërndarë toksinat dhe duke sjellë në këtë mënyrë humbjen e peshës. Kombinimi i këtyre dy përbërësve konsiderohet ideal, sepse furnizon trupin me vitaminë C, antioksidantë dhe zinc. Ndihmon edhe në procesin e tretjes. Për këtë pije, u duhet një gotë me ujë të vakët, një lugët çaji lëng limoni dhe një ëmbëlsues natyral sheqeri. I përzjeni mirë të tre përbërësit derisa të lidhen me njëri tjetrin. Rekomandohet të konsumohet çdo ditë në mëngjes me stomakun bosh. Dhe në këtë mënyrë, ju do të humbini peshën e padëshiruar dhe do të keni trupin që dëshironi. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.